Përshëndetje, Elvira Hajove këtu, dhe kjo video është i krijuar personalisht për ty që je i regjistruar apo e regjistruar në Ripple. Kjo javë është java ku rradha jote është me upgradu nivelin e lojës. Siç kam thënë edhe në videot e kaluara, kjo platformë është e dizajnuar në fund të lojës, por është veprimtari biznesi dhe dua trajtu si biznes 100%. Nga kjo javë, për Ripple ti je një VIP, deri me datën 5 gusht. Kjo dhe të thotë se, kur të lartë gradon nivelin e lojës, ti do të kompenzohesh dy fish më shumë se ata të cilët je kanë lartë gradon nivelin pas datës 5 gusht. Pse data 5 gusht? Sepse në mes të datës 2 dhe 4 është një konvent në Dallas kur Ripple do të mban dhe lansoj aplikacionin e parë që do të lansohet edhe në gjithë botën me datën 5. Për këtë arsye, kjo është koha që ti të lartgradosh nivelin tënd të statusit për të bërë a player, si që quhet në aplikacion, për të mund të kompenzohesh. Tash, pas kësoj video, ti do të kesh më lehtë me kuptu për këtë mundësi që ta kom afru ty, sepse ekziston një arsye pse kam bërë këtë. Arsye është se kur më lehtë në jetën time profesionale, në karrierën time të biznesit që kam drejtuar që sa vite të tëra me inkuadru këtë veprimtari në trojet tona, sepse kjo veprimtari përqendrohet vetëm në internet. Nuk kam nevojë me sjell produktet prej një vendi në vendin tjetër apo shërbimet, po këto mundën mu bë, mund drejtu nga çdo kuzhinë e çdo shtëpie në cilën vend që jemi. Okay. E kumë ofru gjithashtu këtë mundësi për ty që veqe e duke drejtuar një biznis dhe dëshiron diçka tjetër me ripërtri të bërë diçka ndryshe, por gjithashtu edhe ty e qanë duke luajtur me orë të tëra, ditën dhe natën, me aplikacione dhe lojë në internet, por edhe ty që vetëm rinë në internet duke lexuar shpërndar dhe nuk bën asgjë tjetër përveç se të komentosh. Pra nuk përfiton me sa orë rrin në internet. Kjo mundësi e Ripple është një mundësi që mund të mundësoj të kompenzosh. Dhe që kemi startu, jemi ofër 500 persona të regjistrua, edhe unë, jam e inkluadur me të, dhe pre këtyre, vetëm 20% sigurisht do të lartgradoj nivelin e tyre, e tash, a do të jesh ti, njëri për tyre, kjo më varët vetëm për teje. Unë e kom lartë gradu nivellin, nëse e bën këtë, ti do të jesh pjesë e ekipit tim të ngushtë profesional, ku do të marrësh këshilla, do të mbështetësh dhe do të bësh atë që çdo businessman e bën. Sigurisht ke dëgjuar për aplikacionin Clash of Clans. Është një lojë, është një fenomen global, është një lojë në fund të aplikacionit, që nga kjo loj, gjdo dit rjedhin 2 milion dolar nga kjo loj, 2 milion dolar. Ti e luan gjdo dit e shpërndan këtë me shokët e tu, e luan me shokët e tu, por ti asgjën nuk përfitan. Jeta të shkon kot, duke lozër. Okej, këtë e kuptum. Tash, roli yt me Ripple është se ti do të jesh në bazë këtij aplikacioni. Ti do të jesh ai ose ajo cila do t'i bën përfitimet duke e shpërndar, duke e lansu, rekomendu, distribu gjdo aplikacion brenda aplikacionit Ripple. Ti do të krijosh veprimtarin tënde, rrjetin tënd social, personal brenda Ripple. Si do të kompenzosh konkretisht? Nëse upgradon nivelin e lojës, çdo aktivitet që ndodh brenda platformës tënde, çdo shpërndarje e informacionit, çdo shkarkim i aplikacionit, çdo nëse ndonjë person është aktiv në formë se log hyn në Ripple, log on, gjuhën angleze,
Kjo do të logaritet si aktivitet, por do të kompenzosh vetëm atëherë nëse e ke upgradu lojen. Pra. Tash, upgradimi lojes është i logaritur si investim. Pasi që është biznes, kjo trajtohet si biznes. Por jo si bizneset e zakonshme. E marrë vetën si shembol, në, me vitet e tëra, nëse logaritës që nga viti 2000, unë kam investu në, vitin, në vetën time, diturit e mija, studimet e mija, hullumtimet e mija, produktit e mija, shërbimet e mija, bi $100,000. $100,000. Me Ripple nuk je nevoj me investu $100,000. Pra, ne jemi pionjerët e një revolucioni që mas ditëve do të nga bën legend e këti revolucioni. Tash, $100,000 s'ki nevoj me investu. Gjitho biznes kërkon huazimet të mëdhaja për të mujt me ble diqka, për me shri diqka. Pa marë për anësysh është produkt apo është shërbim. Te nuk i nevoj as me investu as $10,000 në këtë. Për më pak se $5,000, më pak se $1,000, ti do të jesh ai ose ajo të cilën do të drejtosh një biznes global. Por, a din qka? Ky biznes mund të bëhet edhe më pak se $1,000, më pak se $500. Para me ndohë të startosh një biznes me $300. Kjo do t'ishte fantastike. Kjo do t'ishte rekord për gjithdo biznesmen. Me Ripple, nuk është e rastishme që unë e kam ofru këtë në përtruje tona, sepse e di se kushtet e njerëzve, që do mos të rinjve, nuk janë për me investu $300. Në Ripple, ti vetëm për $90, është ofër €70, mundësh me startu biznisin tënd global, ku mundësh me e matë prezencën tënde të ndikosh në krejt botën me platformën tënde. Mundësh me bë marketing të çdo lloj, sepse ti do të kesh platformën rjetën tënde sociale, personale. Normal, aty duhesh me punu, sikur se çdo biznesmen. Pra, në këtë rast, me qenë biznesmen, është me qenë me menagju platformën tënde, me ftu njerëz, me rrit platformën, me udhëheq platformën, me i motivu njerëz në platformën tënde, me inspiru edhe me ju dhuru informata. Ashtu si që tash unë e bëj. Me këtë video, pasi që të sheti, ti do të shpërndash të gjithë ata që janë në platformën tënde. Si cilën që ki ftu ti, i ki email adresat, i shërnosh se cilin aty dhe i drugan këtë video. Gjithashtu, të gjithë dhe të përqelin këtë në platformën e vetë. Aq ma shumë që jemi që i bëjmë Ripple Up, aq ma shumë dhe të ketë fitim platformat e ndryshme. Pra, vetëm për €70 ti e starton një biznis global që do të ndryshoj jetën nëse punon 100% si duhet. Si një biznesmen, ty jeta do të ndryshohet, jo vetëm për ty, por edhe për të afërmit të tu, edhe për shëshrinë tënde, edhe për atë që e ke ndru me bë, ki do të kesh mundësi të bësh. Si cilin nga ne, e kemi marrë një email nga Ripple, që quhet you have been chosen, që do me thonë, ti je e zgjedhur, apo i zgjedhur. Në atë video, e shqyqen videon, në anën e djath, e shë një pull të gjelpër, aty shkruan play up. E, kur të klikon aty e shef se mundësia për me u pagu duhet me pas Visa Card apo Mastercard, diçka ashtu. E di që shumica nga ju nuk e keni, apo e keni, por ti sigurisht që e sheket e keni. Nëse nuk e keket, atë, nëse mendon si një businessman që zakonisht investon $1,000 apo $3,000 për me startu një biznes, ti do të shkosh të nxjerr Visa Cardën, nuk e di sa kushton në vjet të ju, por ti kesh aty $100 që të startosh biznesin tënë, kushton $25 në muj me blejt të drejten ekskluzive për me bo për me i shpërnda shërbimet e platformës dhe $65 në vit, këtë në vit e pagun vetëm njëherë në vit, nështë $25 e pagun qdo muaj, sikurse që e bëjmë në qdo investim
të biznesit, dhe me thonë, e blejmë një produkt për me shqit produktin tjetër, këtë e bëjmë zdo mujë, sepse kur s'kemi produkte, atër s'kemi qka me shqit. So ma shumë investojmë, aq ma shumë do të fitojmë. Kjo është 100% e sigurt nëse e bëjmë këtë me menquri. Kaq prej meje, shpresoj se e keni kuptu, nëse se ki kuptu, prap shqiqoj e këtë video. Nëse nuk e ki kuptu as atër, atër më shkruaj tek elvira@lookfeeldogood.com. Mirë beq, ciao!